Banka e Shqipërisë kërkon qeverisë shqiptare të shpërndajë në mënyrë më të drejtë investimet. Kërkesa vjen pas përkeqësimit të disa treguesve në ekonomi, ndërsa në muajin prill të ardhurat fiskale u rritën 9%, shpenzimet buxhetore ranë me 7.5%. Banka e Shqipërisë dëshiron të sjellë në vëmendjen tonë nevojën për një shpërndarje më të njëtrajtshme të shpenzimeve dhe njëkohësisht të deficitit buxhetor gjatë gjithë vitit, për të rritur efektivitetin e tyre dhe për të evituar luhatjet që përqendrimi i tepërt i tyre mund të sjellë në treguesit ekonomik e financiar të vendit. Ulja e vazhdueshme e normës bazë të interesit ka ndikuar në uljen e kostos së paras, por bankave tregtare kërkohet ta reflektojnë këtë tek klientët. Banka e Shqipërisë kërkon nga sistemi bankar respektimin e kësaj hallke të rëndësishme të mekanizmit të transmisionit. Treguesit monetar për muajin prill tregojnë për ngadalësim të rritjes vjetore të ofertës monetare në 0.7%. Duke mbajtur të pandryshuar normën bazë të interesit në 2.5%, Banka e Shqipërisë është optimiste për një ekonomi më aktive në muajt e ardhshëm, ndërsa marrja e statusit kandidat krijon mundësi për më shumë investime të huaja sipas guvernatorit Fullani.